Mirëmbrëma, si ndjeni? Shumë mirë, po kalem shumë bukur. Nai si ti je këtu? Faleminderit. Unë jam mbarë me të fuqishëm të jemi. Me të fuqishëm, me të bashkuar, me të dashur. Lek, po të ketë, le të vinë. Po se? Mirë do ishte. Mirë do ishte, po kemi shëndet, kjo është kryesore. Sigurisht, sigurisht. Zemra më të pastra, më të bardha, më të ëmbla. Kjo është kryesore. Jeta është e shkurtër. Pini dhe këzoni. Si ka jami, apo të moderuar pak? Po ta shi në qik të moderuar, se ta shi kod kam rëshuar. Ok, atërës, po marrë edhe zonjën. Edhe unë di një knajsi të madhe, që ndihem, jam sot këtu, kur festojmë së bashku, vlezër motra, për flamurin. Edhe jam krenare që jam shqiptare. Bravo! Edhe unë! Atërës, a mund të përnë të gjithë bashkë, këzuar? Mjetë një dhe mua një gotë, për kosishtë! Këzuar nga Usaj TV dhe këzuar të gjithë shqiptare, apo jo? Të shëndjet Gjergjin. Edhe një, dy, tre, këzuar! Të bërëmi një shqiti prapë të këndojmë këngë me Ariti Pashës, apo jo? Të bërëmi një shqiti prapë të këndojmë këngë me Ariti Pashës, bashkë? Po, se di mjë të hajtëma. Një brëma zonë, që kemi patriota, apo jo? Ne kështë që shqiptarë jemi, apo jo? Po, të një brëme jam. Po, shqiptarë jam.
gëzuar. Gëzuar. Përshëndetje, dy çiftë simpatik. Faleminderit. Do ta nis me çiftin këtu sepse po kërceni shumë bukur. Dëshiroja t'ju merrja në fakt aty, po haj tash, po e le të marroni kërcimin deri në fund. Sot festojmë festën e flamurit, jemi shumë të kënaqur, organizimi ishte i mrekullueshëm. Ju falenderoj, i falenderoj organizatorët, edhe uroj të gjithë qytetarët kudo që ndodhen gëzuar festën. Faleminderit. Ky është organizim siç e dini dhe juve ju Sal TV. Sigurisht që do ketë organizime tjera. Po juve zotri? Ndonë se larkë adheut në festat e një festojmë gjithmonë. Urime për festën e qëllërimit, 28-29 nëtorim, urime. Ju faleminderit, gëzuam, më vjen shumë mirë. Juve? Po ju në mes atëherës. Ladies first, so? Si në Amerikë këta? Përshëndetje, urën gëzuar. Festat, njësë të e njësë të në ndorin, urën gjithë mirë. Kënaqësi e madhe për ne, Gjergji dhe Bona organizojnë këtë mbrëmje. Faleminderit shumë. Ju faleminderit juve për pjesëmarrjen. Gëzuar të gjithë, veçanërisht ne. Wow, zona simpatike! Edhe
Sigurisht që një edhe juve pjesë atmosferës që e bëjnë një kaq të bukur. Mundohemi. Edhe pamja edhe juve. Faleminderit. Gjithçka shumë. Do shironi thoni diçka? Unë jam shumë e gëzuar që ka marrë sot tek mendi. Edhe e gëzuar që është gjithmonë. Faleminderit. Dhe kësh blamur që të mbalvidet. Unë vi nga Staten Island, nga New Dorti, dhe gjithë bulevatit Highland ishte i mbushur me flamura shqiptarë. O, sa bukur! Atëherë që keni dakord që Zoti në qiell dhe Amerika në tokë, apo jo? Gjithmonë, dhe ne bashkë me Zotin dhe Amerikën. Okej, faleminderit. Ku që zi, unë do të shë vetë një gjohë. Ja. Sa e shëvim në beshe, koni u i babu të jelëbënja, në për statusë e në për Facebook e në për të rritët sociale, koni o sa mirë që jam shqiptarë,
Dhe më mirë se kur kjo kërë në rritë të rekohet sot. Kjo kërë në rritë në kanë gjenë filmë sot. Lejtë më të mirë për vendin të të dashën. Ju falem derit shumë. Qëfarë do uroni të vetën i shikusve të Usalt TV? Lejtë sukseset më teshme edhe sa më shumë organizime tjilë, se se kemi nevojë. Pa tjetër, falem derit, do kemi pasu sugjerimin tuaj. Ju djemë që nuk i shotë kërcenë. Nuk ushojt kërkinit! Ne në ranë këmbë dhe qërë, ne... Për të atë, që s'me paskerim si mua! E, që për... Gëzuar, gëzuar. Gëzuar që shqiptarit. Ka filloj me përshëndetje për Gjergjin dhe për Bonën, se vetëm ata din të organizojnë kaq bukur mbrëmje me finis. Dhe duhet të vazhdoj me pravirat tona që ne i shprejmë se të rritan, sepse ne me dërëtet festojmë 105 vjetorin e pavarësis, po ne jemi shqiptarë që nga kohë Aleksandrit. Gëzuar edhe rofi shqiptarët. Parinderit. Ju lumë goja. Parinderit. Gëzuar Shqipërisë të 105 vjetor dhe jam shumë krenare që jam shqiptare dhe këtë adet dashurit dhe transmetoj dhe nipit dhe mbesës time që ka lindo këto në Amerikë, me gjithë shpirë të them. Urime, urime, urime për urime, urime për gjithë shqiptarët për të që janë. O fatëna, një mbrëma nëna, një mbrëma. Qa duhet të thëmë? Për shëndetje për 28 e 7 nëndorën, apa? Që do
dëshironi, çfarë dëshironi juve, çfarë ndjeni këtë moment, si po ndjeni? Çdo gjë që juve ndjeni. Është një mbrëmje e këndshme. Unë jam nga Tirana dhe më pëlqen veçanërisht këngëtarja Barbora Mema, sa është nga qyteti im. Kaq. Okej, më vjen mirë që po kënaqet, zgjuar. Zgjuar. Mirë mbrëma, zotri. Mirë mbrëma. Nga Tirana? Nga Shkodra. Ah, nga Shkodra, bra. Sepse kolegu ju e sa po i më tha që është nga Tirana, i pëlqen Valbona Mema. Atmosfera sonte duket shumë e mirë sepse ka këngë nga gjithë rrethat apo jo? Po, ka këngë nga gjithë rrethat, por një falënderim në rrugë është për ju Usal, që është një urë midis nesh Amerikës edhe Shqipërisë. Jeni gjithmonë pranë nesh. Thank you, thank you, thank you. Ju premtoj që dhemi gjithmonë pra njësh edhe falemderit dhe ju e për mbështetjen sepse të është diçka reciproke dhe do ketë edhe eventet të tjera. Falemderit ju edhe Gjergjin. Pa tjetër Gjergji, përshëndetje. Nuk është gara për falemderit, kjo është festa jo se jemi shqiptar, jemi krenar që jemi shqiptar. Pa tjetër që jemi krenar, pa tjetër që shqiptaria në kanë gjetur këtu. Edhe gjithmoj që avë të jemi që të bashkojmë bashkë edhe të regojmë bojë se kush jemi. Ka të ushën e dini ka kërteni apo jo? Ja, nuk të jemi. Ja, jetë është e pësirë, pa jam e ronë dhe pishë. Si po të jemi? Shumë boko, shumë boko. Organizimi shumë i mirë. Avë të po për qeshtë, shumë e qeshur. Po palenim deri shumë. Jemi për festu apo jo? Ja, uraj se tonë që parëve dhe duar festat, bashkë me ju. Falemim deri qëmë. Unë jam Shkodrane, ka marë për herë kërë në Amerikë. Për shpirë t'i bëj gjithë Shkodranë në Amerikë. Pra Amerika kë e ka... Si po të duket Amerika, sa ko keni këtu? Sa ko keni? Kam me... Alo si kam bërë di mujë. Alo si kam bërë di mujë. E kam dashuru në Amerikan! E kam dashuru Amerikan në televizor, po me kam shto në kamket. Më si më voni zotë rëzë në orë, e në plasa për një posë e erda. E falendere gjithë të zëfitarën që në amore, falendere i shumë, e vej jo, si pështes gjithë Shkodranë, atë një të janë, gjithë Shqiptarë. Më vjen mirë që po knaqeni, më vjen mirë për të atmosferë dhe urojtë e kanoni gëzuar. Dhe mes, edhe ju gëzuar. Njusja, njusja, po, vajza, po. Jo, jo, vajza është ajo. Unë s'ja mas, njusja, as vajza. Që kjeni? Shumë mirë, po knaqemi. Atmosferë shumë e bukër. Diqa, a mune me thonë? Po, pa tjetër! Me në këti vje këngë Shkodranë, se i në Shkodranë! Pa tjetër një jarë Shkodranë! Dhe s'kërën të zonë! He! E në knoqë, në knoqë në më thonë tjetër! Pa të mati, sërinje dhe ju me të këndonje, pëse jo? Pëse jo? Ja e do këtë do një jarë Shkodranë! Mirë, atër e do bëjmë qëtu! Në do mani një telin, edhe do vitë du të një jarë Shkodranë bashkë! Je d'akord? Va mirë! Ka të shpelu, ka 15 vjetë, do s'kam dole alon televizor. Po është me fat vjera, sëpse Usal TV nuk ka 15 vjetë. Je ma, me fatu me të moshën që e kam punë në brejkë. Vjetë e knashu, vjera është me knashu nga jume. Zotri, vjeni mirë. Kome? Vjeni mirë, për asy se sante të festojmë Shpohin e përmërësis, që është një fest e shejt për fëmën shqiptarë dhe këna rëktur për me të dhe në shiju këtë Shpohin e përmërësis. Dhe urek, personalisht, gjithë fëmën shqiptarë që me përshënës me Shpohin e përmërësis, është një fest shumë. Oke, falemderi, duar një vita! Kushe është ajo zonja juaj, mëte, qëfar keni? Êshtë da shoqa juaj? Wow, wow, wow! Zotria deklaroj që ti e dashuria jetës ati.
dashuria jetës ati. Po, ashtu është e vërtet, edhe ai për mua. O, sa mirë. E po, nuk ju tira nga tavolina. Për zemër, se ira për shkodet. Ati qa qikë të kjangë, sa, nuk imagina qa qikë të kjangë. E po, prandaj edhe zotria më tha që s'mu fikish nga tavolina pa të lësuar edhe... Falemderit, falemderit, e kam edhe unë si shpite kam, për atë e duhe shumë. Si ta shnia në Start TV! Përdit kështë të kushë zi! Po sot! Sot se vesh me gjelbët! Zëtria veshë që dit vishë është kushë zi! Sot je vesh me gjelbët! Kishim të rasta shë që nuk po veshim kushë zi! Kishim të të arsys! Gjitë më është këtë rap me e mërë simpatik? Ate e zduar! Sorve e vjerra! Se faqe me që leg! E po, zotria të të që përta shumë atmosferë! Falem dhe e vëndrin shumë! E falem dhe e shumë! Do me zdote, do vajzën! E dhe vëndrin? Jo, do me zdote, do vajzën shumë! E, pa tjetër, pa tjetër! O të sanë! Ajde, pa se, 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 p